emrin e Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem e ka ngrit Allahu xhalle xhelalu. E pastaj pas emrit edhe ngritjes ati, ka e ka ngritaj? Ka thëmë, pas ngritjes sa emrit tënë, o Muhammed, e kam ngrit me këtë emën ummetin tënë. Wa këdhalik e gjallëmekum ën ummetën wasata, ju kam ba ummet mesatar. Pastaj ka thëmë, kuntum khajra ummetin u hrigjet linnës, bota, toka ummet më të ndershëm dhe më të ngritur se ummeti i Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam nuk ka pa. Ata që ndahen nga ki vark, nga ki rresht, ata si janë ummeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ata që ndahen me dëshirë. Populli tonë pa i kalosët rreziku i ndarjes. Populli tim pa i kalosët rreziku i ndarjes prej varkut, prej rrallave të ummetit sallallahu alaihi wasallam, sepse qert me gërshan në dorë. Bashkë me ato gërshan të mëdhenjë në dorë, po dojnë pjesën e quajtur musliman shqiptar me nda prej ummetit të Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Duke ju servu ative sendet e falsifikuara, duke ju servu ative se ju s'keni të përbashkët me ate që i folë turqisht e është musliman, me ate që i folë arabisht e është musliman, me ate që i është malajo e është musliman, me ate që i është arab e është musliman, ti je musliman, por e ke gjuhën e vetë, e ke këta, e ke këta, këta sende duhet të tjerën mirë me furkën e ulemave, jo me furkën e kantarve, të artistëve, të politikanve, të parlamentarve, të qeveritarve, me këtë furka me të dekanëve, të profesorëve, me furkën e atyre këto sende nuk tjerën. Këto tjerën vetëm me furkën e kursijës të gjamiës. Ka thënë, innebe l'mu'minune i khua, a ke thënë la ilahe illallah, ke pranu se qka ka besimtar të këti dini në bot, i ke vlasni gjithsejt, edhe aja është komplet ummeti Muhammedit Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Si të dilësh prej kësaj e i qerve. E pasaj Allahu nuk i banë pengesë. Allahu nuk i shton varfëri, as nuk i shton perandori, as pushtet ati, nëse ti shkon prej ummetit jashtë. Allahu nuk e zvoglën, as nuk e madhërën, as njërën, ati nuk i bëhat, ma pak as nuk i bëhat ma shumë punët e vetën. Kush humbë? Humbë ti. Humbë i unë pra. Innebel mu'minune e khua. Besimtarët të gjithë muslimanët janë vlezër. Andej ka janë me gjuhët e vetën, janë vlezër. E kemi ngritë emnin tënë, edhe e kemi ngritë ummetin tënë. Kuntum khajra ummetin u hrigjet linnës. E kanë ndëgju jehudët këtë ajet kuranor. E kanë ndëgju dhe e kanë lexu ulemat e atyre, djetarët e atyre. Kanë thanë, kë ajeti i cili i thotë muslimanve, jeni ummeti ma i gjyshëm, dhe jeni ummeti ma i ngritur, ma i dashur të Allahu Xhellahu Xhelaluhu. Kanë thanë, kjo nuk është një fjali që i ka peshë të madhe në tokë. Kështu kanë thanë jehudit për këtë ajet. Nuk është një fjali e Zotit që ka peshë të veçantë, sepse ne jehudët për neve ka thanë, a i Zot ka thanë për neve, ju e ju du ma së shumëti. Jo, sa shashtu, jehudit kanë thanë Allahu neve në dojnë ma shumë për këtë popëve, nuk ka thanë Allahu të dhejëve. Ata vetë kanë thanë, pra të thot Allahu për ti dhe të thosht ti për vete, janë ditë tërë me larkë prej njërë e qetrit ma larkë se qila me tokën. Në popullin tërë, ka hiki i letë, unë jam interesua si individ nga ordalarët, që këtë smunje të nëzere prej popullin tim, sepse popullin jorë nga dalë, ka njësë me pëlqivet vetën, a i një njeri ka njëherë pëndodhë, një njeri që ashtë muslimani kësa i feje, por nuk ashtë i këti popli, ashtë interesu me të vërtet me lanë mas shpine, edhe mos me ndë gjushka po folë. Qetrin, i cili po e folë gjuhën e vetë, po banë punë të liga, po e lavdron në shqyqare, në meritan për e ngri, a i po shkatron popullin, a i po a i hek moralin prej popullin, i lavdruar edhe i ngritur, i lavdruar dhe i përshëndetur, u shtarakisht pse i imi, sa shashtu? A banë vlau jetë, me hipë mbi shpijën të ndër, me të hekë qërë midët në atër. A kishe, a pranën? Vlau që e ke prej nanë dhe prej babe, ka hip natën të ka shplu shpirë. E lejën këta? Këta s'kishe me leju, duush me leju. Si pas rendit të ri që i bëndohë tash, duush me leju. A i që i po i këndon popullin sende që i largon prej fesë. A i që i po i spjegon popullin sende që i edan prej umetit. A i që i po i spjegon që i po i trason në televizor programe krejtësisht të huja.
me përmbajtje të hujën, me tekst të hujën, me përkthim të hujën, me melodi të hujën, me nota të hujën, me përgatitje të hujën, me qëllim të hujën, vetëm se po i trason ato në gjuhën time, tash ti po duhet me pranuar se më tha në gjuhën time. Po në gjuhën time po vllau le të më shlesh, le të më shlesh të bie pra. S'ka problem se vllau im. Pse këta nuk e lejoim, këtë çetrin e lejoim pra. Pse s'dim në atë rast pra. Pse na s'po e dim çka po ndodh. Pse neve na ka vdek imuniteti i mbrojtjes së njerëzisë dhe mendës së shëndosh prej ka ana e besimit, ka vdek imunitet. Ja shumëti Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam për të cilin ka thënë Allahu. Ai ka thënë, këtë umet e du mas shumëti. Jehudit kanë thënë, vetë ata kanë thënë neve na donë Allahu mas shumëti. Ka dallim të madh. Ju kemi thënë me një tryezë e mbajtur në kodrën Uludak të Brusës, një grup prej dietarëve të jehudive e mbajtur me një hotel në Uludak. Ju kemi thënë atyre kështu në këtë kod të kësaj bisede. Ashtë e vërtet se juve ju dojnë Zotin masë shumëti? Po, a banë me vazhdu ajetin të poshtë të shofim, qka ka thanë pastaj në vazhdim të ajetin të juat që, të tema juaj. Edhe qka ka thanë të ajetin në vazhdimin e këtë ajetin për ne? Ti qesë me ajetet në skajtë, për juve ka thanë, që ju po thoni se Allah ju dojnë masë shumëti, ka thanë, feri me ju adhë dhibuku, pse po ju banë nga zapra, pse po ju denëm? Masi ju dojnë, pse po ju denëm? A ke marrë gjallin tanë të njarë me Burgos në podrumin e shtëpijës tanë dhe 15 vjetë? A ke pa gjallin tanë dhe njëherë, ke pas dëshirë, i ke ngrejt dur të njarë me thanë për gjallin tanë o Zotë, i ke ngrejt dur të njarë me thanë për gjallin tanë o Allah i jemë, gjalli jemë kur ta marrëve një tepsi me urisë, kur ta mushe lukën në tepsi në tjetë urisë, kur ta qojë në gojë në tibanë kokra dhe urizin mora, a ke thanë kështu për gjallin tanë të njarë? A ka thënë për gjallin tanë, kur t'haje gjalli e mishë o zotë, co për në mishit kur t'a marë ndorë, të goja li t'i barë zhabë e zhabë. Bre t'kocë, a ka thënë për gjallin tanë kështu? Allahu jahudive kështu javë ka pa punën. Faja'alahum, faja'alunahum, kiradatan wa khanazir, i kemi ba majmuna dhe dera, ka thënë Allahu Jelle Jelalu. I kemi shëndru si popull në majmun dhe në dera, kështu ka thënë Allahu Kur'an i Kerim. A te, që e donë, ti e banë dera dhe majmuna. E mirë për ato që shka pas ka thënë, për neve shka ka thënë Allahu Xhelle Xhelalu, në vazhdim. Në fillim ka thënë, juve ju du mase shumë dhe se jeni umeti më i fyshëm, ka thënë. Të emurune bil kuntum khajre umetin u khrijet li nësë, të emurune bil ma'rufi, u të nëhaun anil munker, ju jeni umeti më i mirë, ju urdhoni për të mirë, ndaloni për i të keqës. Kja është umeti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Ju urdhoni për të mirë dhe ndaloni për i të keqës. Ju këta di puni bani, di shtyllat krejësore për mirëmbajtje në umetit. Shtyllat krejësore e mirëmbajtje së umetit. Qka është urdhë për të mirë dhe ndalim për e të keqës? Shtyllat e mirëmbajtje së umetit. A shtyllat krejësore që manë urën, shtyllat krejësore që manë urën bilumejt e mdhaj. Urdhënëni për të mirë dhe ndalëni për të keqës. Për e të keqës. Për e qka pëvun tash umetit jonë, për e kuj pëvun? Umetit jonë pëvun për i mungesës e kësaj shtyllë. A keni vuro se kur kush kur kuj s'po mungët me i thane asë gjë. A keni vuro që më t'i dashur se edhe prindi i fëmirësëve i ka vdek mundësia me i thane se si s'ash mirë. Edhe nëna qikësëve i ka vdek mundësia me qenë fjale asaj të qika asaj e ndëgjuar. Edhe babës i ka vdek mundësia fjale ati të gjali me qenë fjale ndëgjuar. Ka vdek mundësi, e ta shti, kështu kura është banë në familje brenda, që të pejtë e kuj shia andej në fshatë, si janë sendët. Kur ka vdek në shtëpi brenda, në kuj shia mundë të e të gjallë, urdhë i për të mirë dhe ndalimi për të keqës. Në fshatë, a mundë të ketë shpirt kjo punë? Umeti i Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është dëpsu shumë, është dëpsu shumë se ati shtilat vitale kanë zanë me juzverë, shtilat vitale urdhin për të mirë dhe ndalesa prej të keqës. Atëherë kur plaku i fshatit, del në mesin e fshatit, dhe njeriu në fshatit pa që se ka asë gjambëve, ka vetëm fshatar. Ati i del për para dhe të keqën e ati nuk e lejën me ndodhë. Kejt fshatit del këtë plaku në mështetë. Kja shumë me të jo.
Kjo kur të kthehet, atëherë jemi umet të. Ne jetojmë muslimana shë vërtet. Por punët nuk i kemi prej ka umet i jonë. Punët i kemi prej ka një sistem krejtësisht qeter. Ne jetojmë musliman po, po në pi në aspektin të ndaloj prej të keqës, të urloj për të mirë, jetojmë dikun qeter gun. Kjo fleta është fleta e një sistemi qeter. Sistemi demokratik. Sistemit demokratik, sistemit i cili njeriu ton edhe njeriu bashkëkohor të kësaj kohe i rrjedhin sint lëp që ta përjeton një herë të kënaqet në te. Mirë po ai nuk është mirë i njoftuar me sistemin. Sikur shka s'ka qenë mirë i njoftuar me sistemin komunizëm, me sistemin laik të komunizmit, anës komuniste laike. Edhe kja është laik, anës komuniste laike. A ju delë shkoj Zalu fama bakat ad-dunya li firqatihim wala ta'talat al-a'yad wal-jum'u. Komunistat me gjithë komunizmin shkuën, realitet komunistat kanë marrë komunizmin shkoi. Ka thënë një poet, as që u ndalën xhumat, as që u shun bajramat. Edhe kur kush s'ka kaj për juve. Kështu thonë jam komunistave ju, çka jeni në xhami, ju Ramazanxhi. Ju thonë lavative, ju shkut, na hiç kemi kaj kur shkut atë. Asë që jemi mërzit edhe nuk e kemi lanë pa i falë gjumët, edhe bajramët edhe Ramazanët, edhe në kohën tu, edhe në kohën tërë. Këta u banjë një selam komunistave, demokratëve shka, du të mi ju thonë diçka. Edhe atyru du të mi ju thonë diçka. Pa tjetër me ju thonë diçka, ato kush janë këta, me lekë prej qilë janë. Këto më s'kanë bi helbet në rashtë. Këto s'janë lullja me dashme e nënës, lullja e saksijës me dashme në borën e nënës. Kush janë demokratët? Lem të bajnë qka të du? Mos më përzi në asë një punë? Lem të shkoj ka të du, të vi kur të du, bia dhe biri? Ska të drejt kur kush, kur kuj me ju përzi në kur gja? Në sistemin demokratët, ska drejt kur kush, kur kuj me ju përzi. Me kalu në lamën e kuqe 10 euro. Po pse po përzihesh tash? Çka u bë tash? Me gjet ripin pa vu 20 euro. Me të gjet në tramvaj pa kart vjezë në rrot. Po të gjetëm pa kart në tramvaj të shoh kuq. Jo të kuq, un shoh kuq. Kështu shkruan në tramvaj. Jo ti je i kuq, un shoh kuq në atras. Pa inspektori shef kuq, do më thonë shef si semafori. Qka u bapë, se po zhjesht ta shti, lem të bajnë qka të du. A, pas pas ka lem të bajnë qka të du. Pas ka diçka, pas ka diçka, në qenë ka diçka krejtë si shqetër, po në avdashkën regula. Ne edhe po në avdashkën regula, pa regula s'po mund ka. A, po në shka imi të folë këtu, pse ki libri kuranor ka arë prej qilë, pra, ki ka arë për qëtër sen. As një sen qëtër përveç se me i pru regullat në tu. E ta shti pra para di regullave jemi. Ta shtimi para di loj të regullave. Njani loj regullave, regullat e Zotit në tuk, njani loj regullave, regullat e njeriut në tuk. Njani ka vu për mua regullat. Edhe njani ka vu për mua regullat. Njani që i ka vu regullat është Allahu Gjellë Gjellu. Njani i ka vu regullat është njeri si unë. Ta shti qaj a njeriut që i ka vu regullat edhe është njeri si unë, duhet me diskutu këtë babet. Kis mundot kjo tem me kalu pa diskutu. Unë kam këtu një kasetofon i cili me dojë se atë dojë marë zanë. Kam edhe një kasetofon si ki. Kuj di qka është ki? Fiqë. Kam një kasetofon qëtër si ki në këtam. Ki kasetofon i ki. A ka të drejt me i dhanë mësim këti? Ki kasetofon i. A i ka të drejt atë me i vonë regullat e këti kasetofon i. Kimi avu këti regullat këndej, a i ka ki ato të drejta? Përgjigja është jo, pse s'ka të drejt, se ki, edhe ki janë njaj, të dit janë problemi i Panasonicut. Pra njeri ju si unë, a ka të drejta të me venë regullat a i muë, pasi që aja është si unë, jemi të dit problemi Allah. Kja është sistemi nga sistemi qëtër, kja është dalimi.
Këta musliman duhet ta kuptojnë urgjent rregullave të njerëzit, njerëzit që thonë lam të mirë të gjithë së bashku, ne jemi ata të cilët zbatojmë në tokë rregullat e Allahut dhe xhelalu. Çka ka qenë sistemi komunist? Unë në kursin xhamis nuk bajnë politikë, kjo s'ash politikë. Kjo është mas largu prej politikës, se ndi ma i largë prej politikës. Kjo s'ka lidi me politikën. Kjo është fe në gjamin që s'pjegohet. A tje ka qenë kështu? Radi, za tebe ima koda misli. Kështu ka qenë atje. Ti veç puno, ka kush me ndonë për tije, ti s'ke me folti. A tje me një vend, dikun janë ato që ka din me mendu. Ata veç të azbresin mendimin, ti vetëm punon, më s'falë, heq më s'falë ku gjonë. Ka kush me ndonë për tije, kështu ka qenë. Në sistemin demokrat, atje ka kush me ndonë për tije. Në sistemin demokrat, banë qëka të dush. Në sistemin islam, banë vetëm mirë. Se të kesh s'ke të drejtë. Këto janë sistemet, kejtë në tri fjallë. Ta shti kjo është si në drejtë. Po ti qita këto tri sende në formën e ushqimit në tezë, prej qitive, cëllën e kishe plej? Me etiketë ushqimore, i konsiderojmë të ashtë jo sisteme, po i konsiderojmë ushqimore. Një një ushqime ka e më një kështu. Më sfërë, se ka kush folë për tije, ka kush me ndërë. Qetri ushqim në tezgë në pazaret e ka e më një. Ha, që ka të dushë? Në pazar shqitet edhe plej, por me qmimin e plej. Në pazar shqitet edhe plej, por shqitet me qmimin e plejt, nuk shqitet me qmimin e arit, edhe aja është pazar. Në islam, hanë vetëm shka të banë hajë, prej qitive ushqimeve, cëllën e kështë vlejt, vetëm shka të banë dobike, drejta me omë. Mendoj se kështë vlejt këtë ushqimin e fundit, kja është Kurani Kerimi. Urdhat e këti janë kështu, s'ke të drejt me banë keqë, s'ke të drejt me qeni keqë, banë vetëm mirë. Bëhu vetëm i mirë, mëso vetëm mirë, thuj vetëm mirë, puno vetëm mirë. Kja është sistemi ju? Në fe, e në parlament. Qka është sistemi demokrat në parlament? Atje ka parlamente demokratike, parlamente demokratike. Në sistemin, në parlament, sistemi demokrat, qka është? Definicioni i demokratve në parlament, qka është? Gibudal e mujnë një të meqëm me gjishta. Kejtë këto sosët. Dibudal, një të meqër me mujnë me gjishta. Del njani prej të menqërëve në para mikrofonin edhe flet një oraj. Gjdo fjallë, një mi argument. Ajë të selën për një argument, një mi e një. Kështu e banaj. Sepse ajë të mblon me argumente. Sa e të hipe me folë, të mblon me argumente. Argumenteve ati s'keshka me ju basë shkojnë më ndëj, ato se i ka pinëse, nuk të le me folë më ndëj. Dibudal, mas i të folë e ki i menqërë një orë. Dibudal, thuj, po, ti qka ke thënë ashtë me vend, ali që glasame. Po e qesmin vota, ku shfiton të ashti? Kur të njërë gjishtat, ku shfiton? A ki i menqëri që i ka edhe argumente, apo ato ti që i ka në di vetë, ka një gjisht e ka vetë? Ku shfiton të ashtu në sistemin demokrat? Argumente të gjishtat? E qka u bënë të ashti, pse me leju ne që ti budal të mund të meqëpin me gjishtat? Për çka? Ta është i kushtë këto i tret i budalë e ka rendi. Ki budalë në bicikëll i thojmë në. Ta është i ki pranën kjo me hecë. Jep viz kjo me hecë. A në qka? I menshme, i menshme, i po dhijet. A to e mujtën me kishtë, a këta po, këtë sistem e dojmë. Ta është i ki budalë në bicikëll, në të kjo në të vazhdojmë. Po erdo në gjami dhe fillove me ndëgju ligjerata kuranore. Edhe të sunetit e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, dush me ushtru për një sen. Me qeni ushtru për një sen. Dush me qeni ushtru mirë ose me ushtru, me fillu me ushtru, se këtu kur të njësh plët gjamat të dritarëve të ndërtesës se jetës ta me të feja. Vjen tipi për jashtë, i ke pas bindjet me vaki, ndodhë, i ke pas bindjet kejt me gjam. Njeni vjen i ka pas bindjet për jashtë a kejt të kartonit. Njeni vjen i ka pas bindjet për jashtë armatur 6 mm. Njeni vjen pi për jashtë anë gjami i ka pas armaturën 24 mm. Njeni vjen pi për jashtë a murin e ka me qërpich. Qetri vene ka me bloka, njën e ka me bekërnër.
Kur të hinë këtu, pastaj, kur të hinë këtu, te ki, para këti deti, ai hoxha, ai se kam, dirë, ti qëfare e ke muri. Ai me argumentet e veta mund të ti thënë kej gjamat e ndërtimi që i ke ndërtu dritarën ndërtesën tonë dhe 30 vjetë katolin. Mund të ti thënë ato gjithësej. Të mësë qash pastaj për gjamat e në që ti ka thi hoxha me argumentet. Nëse ke qeni bindër ndryshe. Të mësë i qash ato gjamat, se ato të rëmbën, sepse ai të ndërtën ndërtesën e re. Ai të ndërtën ndërtesën e re, ai nuk të leni jashtë. Ai ti thënë të ato gjamat me karton që i ke ato murën, me karton t'i prishkej, po ai të banë murën e re, murën e ri, ai të banë ndërtesën e re me komplet, të banë ndërtesën e re, edhe ati të fut me këtë familjen, edhe të mësonë si me u lutë natë për ata që kam vdekë shpi me karton, edhe ata që ka t'i mrapa. Pra, të mos dhime të asnisen nëse ke pas një bindje, e ta që ke pas e që paska qene e punë, që paska qene regullë. Deri këtu, po du me këthi, ju prita që të vini dhe pak ma gjallë, po du me këthi të dëtirat matematikore që i kam premtu vetë sot mi avnan, me bërë disa logarit të shpia. Në kodin e ajetit vë rafa'na e leke dhikrak, e kemi ngrit emnin tanë o Muhammed. Kushkon t'i jetërëm këtu të mos e nëzërë prej gjepit të shpia. Të mos e nëzërë se defekt. Në namazin e sabaut, ka thonë e kemi ngritë emnin tanë. Qëtu ka thonë, Kurani Kerim, e kemi ngritë emnin tanë. Në namazin e sabaut, do të hesni tash me mu e ju bashk një kohë shkurt shumë. Pak minumën. Për drekën, i gjindien, akshamin edhe jacien, edhe namazin qera, do t'ju lëm me logaritë në shtëpi. A sabajnë do të logarisim këtu. Emni Muhammed nga njerëzit musliman që e falin namazin në botë sa herë përmenën. Do të filloj më njerë. At-tahiyyatu lillahi wa salavatu wa tajibatu assalamu alaike ayyuhan nabiyyu një. Një miliard njerëz e falin namazin e sabajnë në një. Pra një miliard herë. Emni Muhammed përmenën një miliard herë në të hejatë me njësë pa dardilin. Vajdoj. Salamu alejna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammeden. Abduhu wa rasulu. Edhe një miliard herë pra. Di. U ba di miliard herë. Kur të sosët e të hjatën në sunetën e sabajt, kur të sosët e të hjatën në sunetën e sabajt, më njëherë, ala pa dhonë selam, Allahumma salli ala Muhammed, edhe një miljard herë, wa ala ali Muhammed, edhe një miljard, pastaj Allahumma barik ala Muhammedin, wa kema barakta ala Ibrahim, wa ala Ibrahim, edhe një miljard, edhe një miljard, 6 miljard herë, emni Muhammedit përmendet në këtë botë pa dalë dili. Ku i përmendet emni 6 miliard pa dalë dili që tërkuj, prej njerëzve? Hala pa dalë dili. Ku i përmendet 6 miliard her njerëzve emni pa dalë dili? Mësi harra ato muezina që e thire në zonin në sabah, ato muezina 1 milion e gjysëm minare, është hëdu anë në Muhammed o Rasulullah, është hëdu anë në Muhammed o Rasulullah dihere. Pra mos i harro ato, të mos i harrojsh muezinat e xhumas, të mos i harrojsh pra emnin e Muhammedit i përmenur në kursi, unë veç sot e kam përmen këtu një 60 herë deri tash ti ke thënë mas mua Allahumma salli ala Muhammed në këtë botën ditën e xhumas, të mos i harrojsh pra ato hutabat që i hipin aty, mos i harro kur profesorat e shkollave në botën islame edhe ato shpjegime që banë, edhe mos i harro kur lexuesit në biblioteka edhe ata që lexojnë në shtëpi. Ata që i bajnë hapë dhe lezojnë Kurani Kerimin, së herë është i përmenë në Kurani Kerim, të mësë i harrojsh pasaj, me leket të cilë të zojnë, inë Allahë vë me lajket e husë pegu ma jeti, Allahë më salli ala Muhammed, në qilë shka ka planë dhe në tokë me lekë, Plam s'ka në qilë dhe në tokë pa me lekë, ata dojnë Allahu më salli ala Muhammed, ki numër Allahu e din sa në shimad, në ditë pra, kështu përmenet emni Muhammed në sallallahu alai sallam. Kuj ju ka përmenet emni? Kush asha i shka e ka përjetu këtë gëzim? Kush asha i shka e ka përjetu këtë ngritje? Kanë të ka ngritë Allahu gjelë dhe gjelë u ma shumë se këtër? Ka pas të mlajnë në botë. Ka pas të mlajnë në botë.
Și i kanë përmen njerëzit shumë. Stalini, Lenini, Vladimir Ilyich Lenin. Njerëzit e tanë kanë qenë, ju kanë thënë, mere vesh sa e kanë përmen, i kanë qënë salavat ati. I kanë thënë Leninista. Marksi, Karl Marx, Jehudi me din, me feja Jehudi, i paguar trash për shkrimet për devijimin e besimeve të besimit të vërtet. Ngelsi. Ka pasaj një nzans, Ngels e ka pasaj një. Ata që të sen s'kan dit përveç se që shngelet. Kur s'kan dit me kalu, Karl Marx i ka qenë prej këtu, a i shkollën e mes me ka bën bën, a i ka qenë prej këtu, ati as një student në jetën e vetë mirë mëngjes nuk i ka thonë. Kur një student si ka thonë mirë mëngjes? Absolut! Shoqnia vetë që ka studiu me ta dhe ka në hangër buk me ta, asni mirë me njërë se ka përjetu nga shoqria ati. A që prej të na ka pas salavate. Kanë thonë, pëse s'ka përjetu a i një mirë me njërës prej shokve kur? Sepse ka qenë aqë i dhët, aqë gjelës, aqë i dhët ka qenë, aqë i prapë ka qenë, aqë i pa moralëshëm, aqë i pa njërzishëm, aqë kuturash i malë ka qenë, shoqnia ati nuk i ka thonë mirë me njërës asni arati. Të na i kanë pas salavate, kanë thonë, marxista. Leninistat, Mussolinistat, Darwinistat, ku janë Muhammedistat? Ku janë Muhammedistat? Me të vërtet, ku janë Muhammedistat? Ku janë qemati ati qka 6 miliard herë prej gojës e njerëzve i përmendët e emni para se të delili? Edhe ata që do ditë para se të delili? A i përmendurin në qirë dhe në tokë, a i maj ngrituri, a që Allahu mas ati s'ka ngritë më njeri, as para ati s'ka ngritë më shpirtë më të nërë. Ne jemi gjemati ati. Ne jemi gjemati, ne jemi umeti këti njeri ju. Kjena shë mësu si jonë, e ka që Allahu me në mësu neve, ka thënë në hadis, in nëma buhithu muallima, jam i dërguar mësuës. Kështu ka thënë, jam i dërguar mësuës. Njeri ju që s'ka pa më bota. Një rast për e tregoj, për dersin e sotit edhe për mbyllim në atakomin inshallah në dersin e qera, Muhammed a.s. njëherë në Mekke, atëherë kur ishin 30 besimtar, atëherë kur ishin 20 njerës besimtar për 12 vjetë, 10 vjetë, 13 vjetë ku. A njëherë ishte në rrugë në Mekke për në shpinë, pa një plakë ati, me disa sendën e dorë, me siguri, pa thomë orë tash, kjo gruja e konë naldi me blinë diçka. Titër, më nejlonë ndonë, të shku për shpi. I tha aj asaj plakës, a ka mundësi që të ndihmëj me i bajtë këto? Tha plaka, po ka mundësi, tha. Ka mundësi i faleminderum, kështu tha. Edhe ka mundësi edhe i faleminderum. I mori Muhammed a.s. ato peshët e asaj ndonë. I bajtë për s'kaj sa asaj, të asaj dhej me një vend, ajo tha nalu biro, kështu i thaj. Ajo ishte plak, tha nalu. Tha këtu e kam dhejë. Kështu i thati, kjo a dhejë e. I shtoj e në doka të tha, orbir, tha, në gjemë. Po të pysë një sen, tha, po të më tregosh drejtë. Tha do të tregoj drejtë, në me. A këtë në gjuhë, tha, për një gjalti, këtu në Mekke, Muhammed e mnin. Tha, po, tha, kam në gjuhë. Tha shiqa biro tha, po të mësoj, nëse bjerë ta, a i bjerë tije, të largohësh prej ati sa ma largë, sepse a i e shkatrej me kënë e boni katastrofë. Tha për nga meri jo në asaj nanës ta, qka po bana i? Tha qka po bana i në me kënë qa qkeqë? Tha a i po e darë nanën prej gjallit. A i po e darë pastaj burin prej krusë. Edhe vlaun prej vlaut petar. Tha, qish për e danaj. Ka danë, thaj, me një fe, me një din, po thirë. E pastaj këto të rritë, po i shkojnë mrapa ati. Kur po i shkojnë të mrapa, pe arrojnë në rënëllë babën mas fes ati. Si të bishë në tanë, të zberë prej, thaj, ati, tha, me pravoku dhe tije. Se qenë ke shumë tjali mirë. Tha, ojnë në rëjnë. A të tregoj një sen. Tha, urdo. Tha, unë jam maj Muhammedi. Që për i darë në gjallin për i nanës, tha. Unë jam a i. Tha, plaka, orë bje. A jeti sigur që i a i, tha, po unë jam, tha, mamin.
Tam dëgjam. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Pa un besoj prej këtij momenti se ti je i Allahu është një dhe ti je i dërguari i Ati, sepse un këto 70 vite që i kam këto sende s'mi ka bajt për kush dorë deri sot. Hala asni person deri tash s'm ka thonë bëmi këto ti baj. Këta e kanë vetëm ti edhe ata që vinë mas neje, një ndër njerëzit që vinë mas neje prej sot jam un. Ajo ka kalu në Islam në Bekë. Të nderuar, këtë rast që i kam shpjegu tash në fund, për mësusin e njerëzis, a i sikur këto çantat, sikur këto raqet që ja ka bajt kësaj plakës, a i kështu e ka bajt këtë umetin me vete, edhe tërtët në bisu për e ati i më të gjunat e këtë umetin. Edhe tash, gje, edhe nesër, edhe ditën e këtë umetin. Ka thonë a i me një hadis, qka ka për në mërë të Allahu Gjellë Gjellë, u prej ademi, deri të Isa a.s. Kejve Allahu ju ka thonë, lip një sen të veçan të aplëcoj, ka thonë, e kanë lip, e avë ka plëcu Allahu Gjellë Gjellë, kejtë në Kurani janë të radhejt, me dërjarë si të kemi koj, javë spjegoj, qka kanë lip ata, ka një sen të veçan të radhejt, ka plëcu Allahu Gjellë Gjellë, i kanë thonë, ja Muhammed, ti atë ka thonë, Allahu lip diqka e ti e ki lip atë të veçan të, ka thonë, po, Allahu më ka thonë, ja Muhammed, sel tohta, lip të japë, i kam thonë, ditën e gjikimit të lipi ma japë, jesot. Shka dhe t'i lipë është ditën e gjikimit, dhe t'i lipi me ma falu me ti. Unë ditën e gjikimit dhe t'i thoma ti të mi falë njerëzit. Njerëzit e binë, t'ua falë atyre gabimet. Ti nëzjerë ata mas meje për gjennet me gjunajet të fshime. Ka thënë, këtë kërkes e kam vënu, këtë pekamerët e kam ofru, unë këtë kërkes e kam vënu, e kam lënë për nesë. Ka arë njeri prej shokve të ati gjaliri ka qenë ki, edhe kja është hadisi i fundit për gjumane sotit, i ka thënë ja Rasulullah, kur po flejë unë natëm në shtëpijën time, deri më mëngjes, unë po përmallohem për ti. Po mërë mali me të parë mëngjes, në ata s'podel. Ka thënë kja është punë e mirë në regullë. Ka thënë po ditën e gjikimit, kur të dalin para Allah. Atëherë në atë kalabëllëk, në atë kaborë të mamë të njërzijes prej ademi dërin në fundë. Unë ku të gjojnë t'i e, ka thënë. Unë po kam dëshirë që kur të dalë atë ditë të shofë t'i e më njëherë. Ku të gjojnë t'i në atë numër të mamë të njërzve. Ka thënë për nga marion e ke lep, me mgjep mua, ka thënë. E ke lep me mgjep në abdi, ka thënë ku të gjojnë? Ka thënë të lup një rindë në haut. Ati ka një burim ujt me pi për njerëzit në ditën e gjikimit, ka thënë u me ti temi japun me dorën temi me pi, ati lipëm se ati japun. Ka thënë ki quni, po së të gjeta ati asu Allah. Kështu ka thënë ki gjari, po së të gjeta ati, ka thënë lipëm, indel mizer, ati ku me ti tem ju matën punët, ati lipëm. Sepse unë rri ati ndoshtë me i frija së janës pak, ka se vapët. Ka thënë, po nuk të gjeta ja Muhammed, ja Rasulullah, po nuk të gjeta ati ku peshohen punët. Ka thënë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, o të lupë një indes sirat. Ka thënë lipëm të fillimi urës mi gjehennem, ati jam unë. Ka që interesuar për takimin me të dashur në kiqunë, i ka thënë ja Rasulullah, ura i ka djanë. Se cila ur, i ka djanë. Ka që halë dënë ki, ki dënë me u taku me të dashurim. Ka thënë, në cëllën anë të urës jeti, ka thënë, unë jam ka në majtë. Kështu ka thënë i dashurim jurë, ka thënë, unë jam ka në majtë të urës. Ka thënë, a i gjallë ja Rasulullah, ku shashtë në në gjallë? Ka në gjallë, ka thënë Ibrahim a.s. Ka thonë, cëllë jeni ma i dashur të Allahu, ma i ngritur, ka thonë unë më siguri. Po ka thonë, pse ajë nanën e gjatë pra, ti nanën e majtë. Ka thonë, ka ajë kaloj. Ato që ka i kanë punë të regullë. Ka unë kaloj dhe ato që ka i kanë pak punë të përzime. I majën ata. Allahu më falë, mua ka thonë për ato që i kalojnë, ka unë se i kanë punë të përzime. Ka ajë kaloj dhe ato që ka i kanë punë të regullë. O zëti ma, të banë gjëmanë ka vëllë për e dhe. Dhe pranohë, Ramazanën.
në ndihmon në drejtimin e fëmijëve tanë në rrugë. Në ndihmo, Zot, në ndërtimin e rinijës tonë, si pas asaj që ti ke urnu dhe ka shpjegu i dashur i sallallahu alaihi wasallam. Ne ban neve të mundër që i gratë tona të kenë kujdesin e mbulesës. Ata të kenë kujdesin e mbrojtjes e namuzit. Qika tona të kenë kujdesin e veshmbatjes në mundësa që ato të na kuptojnë me fjallën e parë që të vishën si njëri. Nuk jemi të interesuar në diçka të veçantë, të vishën njëri. O Zot për hirë, nëse jemi në orën më të lavdishme, të javës, të namazit më të lavdishëm, nëse jemi në orën e mëshef për e orës tante që e kem sheti, në këtë orë këtë lutje pranëre. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salamat dhe salavat që kemi bërë, dërgoj të mërë. Ne seriosisht i bajmë ati të falët. Të falët tona të cilët janë të përzira me ibadet, janë të përzira me dashurim tonë dhe ati. Në banë gjemat të Kurani Kerimit të vërtet. Në banë neve gjemat praktikues të sunetit të më të dashurit njëri Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Në banë neve ata që na inderojnë ulemat tonë. Në banë neve që na ndaj ulemat tonë të kemi respekt. Në banë neve si të jemi të ri që të kemi ndaj plakut tonë respekt. O Zot, nëse jemi pleç, në banë ne që ndaj të rive tonë të kemi mëshirë. E kulu kohli hadha, o astagfirullah li velekum. Astagfirullah, akhiru da'wana, en ilhamdulillahi rabbil alamin. وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم خير نبي العالمين أرسله إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ولن تجد له وليا مرشدا أما بعد فيا إخوة المؤمنون فإني أوصيكم ونفسي الخاطئة بتقوى الله عز وجل وأحثكم على طاعته والتمسك بشرعه يقول تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما ما يعني يومنا هذا يقول تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يقول المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم في حديثه إذا أتاكم يوم الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر وأشكره وهو الذي وعد المزيد لمن شكر عباد الله اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما عنه نهى وزجر وأخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فإنه إذا استولى أثر واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم بدا به بنفسه وثنى عليه بملائكة قدسه حيث قال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وبارك اللهم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه لك الحمد يا إلهنا على ما جعلتنا مسلمين ولك الحمد على ما جعلتنا من أتباع سيد المرسلين
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، يقول تعالى بعد بسم الله الرحمن الرحيم: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. صدق الله العظيم. Kush më e shpif islamin për mbrapa me tuni. Kja është titulli i temave tona që pajmbajmë në natët që kanë kaluar në Taravih prej sa natësh. Kemi shpjeguar natët që kanë kaluar se muslimanët i kanë tash në moment të përzira disa punë, një nga punët që i kanë ata të përzira, pasi që je musliman, je i mrapamet. Sepse muslimanët janë të mrapamet. Jemi të interesuar shumë serios që besimtarët më njëherë të qërojnë drizim e vetë para kursijës gjamis, duke ditë se islami është një send, muslimanët një send qëtër. Islami është diçka, muslimanët diçka tjetër. Nga kjo fjali në fillim duhet të marim më njëherë se Allahu i del Zot Islamit me mbrojt atë. Por jo dhe muslimanët. Muslimanët mund të fundosen. Islami asnjëherë. Muslimanët duhet mund të jenë të shpifur. Por shpifjet po shkojnë në adresin e islamit. Edhe atë për hir të mbrapametunies, a mbrapametunia e një popullit, na qenë ka e verifikume se u vika nga mos arsimi, nga mos dituria. Kemi thënë Kurani i Kerimit nga 114 surët që i ka 6219 ajete, në 850 ajete Allahu thret në mësim. Në 850 vende. A i gjithësejt është mësim. Prej, elhamdulillahi, rabbil alamin, deri minë e lëgjitët i vëllënas, a i është mësim. Por me zatë ngritur, thret në 850 ajete për shkollimin. Prej 850 ajeteve, se i cili ajet do në universitet në vete, se i cili ajet do në mësus, specifik, special, ekspert për vete, që të i spjegohen, të i komunikohet umetit Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, se cili ajet, për çka ai po thret me mësu, edhe ku don ai me nxjerr umetin, prej ku don me nxjerr, ku don me hedh umetin ai. Në islam, edhe ma hol, ma preciz, islamin, nuk ka mundësi me shpif për fetë mrapa me tunis, sepse zhvillimi i kësaj toke bëhet në përmet arsimin. A i ka thirë në 850 vende, me u arsimu. Pra ati duhet i me janu shpifjet. Nuk i takojnë ati, nuk i bajnë të manë. Muslimanve, a ju bajnë të manë shpifjet e mrapa me tunis? Po, muslimanve ju bajnë të manë, sepse ato me të vërtet kanë me të brapa. Kur të thamë në kursin e gjamiës, muslimanët kanë me të brapa, unë du t'ja afroj atyre një argument. Një argument i cili mësohet më njëherë për mensh. Edhe aj nuk dënë shenime vela. Aj mund të mësohet më njëherë për mensh. Aj argumenti që i afroj që matë i temash prej argumenteve të thjeshta. Me i afru tash në moment 1000 prodhime të teknologjisë moderne. Me i renit me një sajnë, me një panajrë. Sa prej atyre janë prodhimi i muslimanëve? Prej 1000-ve. Muslimanët, gratë atyre, janë më prodhuese se burrat. Ata prodhojnë gjallë, prodhojnë ajran, ata prodhojnë hirë, prodhojnë gjizë, prodhojnë kos. Këtë këto, gratë e besimtarve i prodhojnë. Çka prodhojnë burrat? Çka prodhojnë burrat e muslimanëve? Prodhojnë kalamoç, toka prodhojnë kalamoç.
Prodhoj ngrun ata toka ban ngrun. A ka nga teknologjia në moment diçka që radhitët me një sajmë edhe e është prodhimi i muslimanve. Sidomos në veçanti të asaj moderne teknologjisë e komplikuar. Të asaj më moderne, të asaj më të rejasë. A ka diçka në borë, në borën tanë që e ka prodhu katër arjot prej teknologjisë? Këta ku jemi na të folë këtu, këto në këtë qytet që na po bëjmë dërës këtu, këta që i vozitin këto kerët në përsokak, a mund të jenë të kujshisë të në të njëjtin qytet prodhu? Po, ti në fshatin tanë, a ke kështu diçka? Në qenë ka e vërtet, se ne qenë kemi të mrapa metër. Allahu Gjelle Gjelalu ka thënë Kurani Kerim, Jerfa'illahu lëdhine amenu minkum, wa lëdhine utu l'ilma dhe rëgjat. I kam ngrejt unë njerëzit që miren me shkencë në grada, prej besimtarve, minkum. I kam ngrejt njerëzit prej jush që miren me shkenca, i kam ngrejt nalt me grada. Ibn Abbasi, radiallahu ta'ala, nuk ka thënë, Ibn Abbasi ka Ibn Abdullah, aja është gjali i haqës i pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, është dietari i umetit. Ka thënë, kjo fjala grad e ka kuptimin, ata që din, prej atyre që nuk din, janë 500 vetë larkë sa hes në njerin kam. Nëse ti tash fillon prej këtu me hec, edhe hec drejt me një drejtim 500 vetë larkë, sa je largu prej asaj pike ku je nisë? Aq larg janë dietarët për atyre që s'din sipas Islamit. Pra Islami nuk ka ardhur me na thënë duhet të mësoni se ju duhet, por ai na ka treguar nëse mësoni sa jeni larg, sa jeni ngrit prej qerrëve. Në moment kush është larg tash? Në moment kush prej kuj është larg? Kjo fjalë 500 vjet të cilën Ibn Abbasi e ka thënë, unë dua t'ju asfjegoj juve sonte në xhami. Çka ka drejt për drejt i kuptimin kjo fjala 500 vjet Ibn Abbasit. Edhe sa vjet i duan Maqedonias me punu me ndërtu fabrikën e Bajenit, a gjeni Leverkusen që është. Sa pas kanë shku të para ato që din për atyre që s'din. Edhe sa vjet i duan Maqedonias me ndërtu fabrikën e BMW-s në Minhen. Edhe sa vjet i duhur ati shteti atje, ati shteti të ndërton fabrikën e Mercedesit, të prodhon Mercedes, ose të ngjash me diçka. Ka thënë Ibn Abbasi, fjale Allahut në Kur'an, ata që din janë të ngritur 500, janë të ngritur me grada, grada do me thonë sa hes një erin e drejtim 500 vet prej ati që zdim, a i ke pashka janë 500 vet. 500 vetë janë asgjën, ato dhe mas 500 vetëve këto se një bojnë. Ata se një bojnë këto kurë, sepse janë këto punë të pa arrishme. Kur i bojnë ato 20.000 km autostradë modernë? Kur i bojnë ato 28.000 km trenë modernë? Kur i bojnë ato? Kur i bojnë ato tunelet e Austrijës? Kur i bojnë tunelet e Austrijës ata? Kur ata e venë urën në bidetin Istanbul, kur e bajnë ata? Ata që din, janë 500 vjet me grada para atyre që zdin. Allahu Gjelle Gjelalu, para nimi e 500 vjet me pastaj, para nimi e 500 vjet me ka thanë, Jerfa'illahu lëdhine amenu minkum, u lëdhine utu l'ilme dhe rëgjen. Ata që mësojnë, ata që din, i kam ngrit me grada bi ata që nuk din. Në Islam, në surat Ar-Rum, Kurani Kerim, ka thonë Allahu Gjelle Gjelalu, inne fi dhalika le ajatin lil alimin. Kurani Kerimi është shenja e vërtete pa mohushme. Është shtimbol, është shenjë e vërtete pa mohushme për ata që din. Ata që zdin kalojnë për skajtë një libri. Ata që zdin kalojnë për skajtë një libri. Mund të jetë stoli e vitrineve atyre. Por ata nuk e din vlerat e ati që ka brenda. Ka thoni në fi dhalika, le ajetin, lil alimin, këtë din, këtë kitab, e shenjë, e kuptushme që ata është për ata që mësojnë. Ata që nuk mësojnë nuk e din që ka është këtë din.
të pashkollum duke din islamin. Ata nuk i njohin vlerat e kësaj fe të madhe. I kam pyet një herë njerëzit me një xhami, juve sante do t'ju kursej, nuk do t'ju pisa pyetje. Por unë do t'ju tregoj se i kam pyet një herë me një xhami, një xhemat shumë të madh një pyetje. Prej më të thjeshtave në islam.